Po un nuk kam nevoj për vëmëndjen tuaj, m'ka i koa. Edhe nëse më kushton vëmëndje, të them më mirë për qëndroj vëmëndjen të purifikimi dedit Durrësit. Vetëm në asjaro, që pjesë do purifikosh? Nga kavaja në kurbin edhe në ujrat ndërkomtare, apo vetëm një pjesë të kësaj të këti dedit? Së dyti, edhe një këshill dhe ju a jap juve dhe ministres financave. Një afërmi juaj ka pas një histori shumë tragjike, sepse zbatonte qorrazi porositë e Enverit, për të vrarë e për të prerë. Mos zbato qorrazi porositë e Edit, edhe ti, edhe ministria financave. Edi është buri mençur, pavarësisht të replikave që bëjmë. Nuk i firmos letrat vetë. Këtë marrëveshjet ka lënë ty dhe ministrën e financave ta firmosni. Prandaj, ki kujdes edhe mirë të tha që hapi njerë dhe shikoje sa vjetë burg mund të ashë për këtë çështje. Më vjen keq që nuk ta uroj. Po të këshilloj, mos zbato qorrazi porositë e Edit. E ka praktika e. Tjetër, nuk në dha përgjigje për kush du të ndërtoj atë portin më të madhë nga arkim shkarkimit, sa do të kushtoj, për cilën periud do ndërtojt, si do të aqosh në Porto Romano, kur në atë vënd nuk lejohet porti karburanteve dhe i malrave. Për kredin nuk më dhe përgjigje që pse Bashkimi Europian thot që anullojmë kredin për shka këti projekti, por e o dhe topin nja 12 vjetë për para, kjo është serioze. Nuk më dhe përgjigje për letrën e BE-s, për shkeljen e marveshjes, stabilizim asocimit. Nuk më dhe përgjigje për pasaportat e arta. Zotë Spall, kam mbaruar fare replikës, ju lutem. Ju lutem, ja, nuk jemi detyruar të respektojmë kohën këtë herë, sepse të gjithë deputetëve kanë kërkuar të drejtë, të drejtën për të folur, e drejtë e cila është një orë, kështu që ju lutem. Kaluat 17 sekonda, kështu që... Ulluni, ju lutem, sepse nuk i takon drejtuesit të seancës të llogaritë fjalën e çdo folësi. Po çdo folës ka detyrimin që brenda kohës për cilën ka të drejtë të flasë, të llogaritë se sa të flasë. Zonja Balluku, zëvendës ministra, ka kërkuar fjalën.